Goca dhe Gra, urime për programin. Pas 4 vitesh plot konflikte dhe shere me partnerin e papun, jam shtatzën. Nuk ishte një shtatzënie planifikuar dhe prej disa kohësh, përveç gëzimit, kam dhe një pikë pyetje të madhe. A do t'i rregulloj fëmia konfliktet mes nesh? Po, po. Misur nga ky mesazh, pyetja është e qartë dhe një fëmijë e sistemon marrëdhënien? Po apo jo? Asnjëherë, nuk mendoj që e sistemon, as e rregullon, as e përmirëson. Ardha e një fëmije në jetë është ardha e një përgjegjshmërie dhe është një pozicion i ri, një rol i ri që ti merr në jetën tënde. Pra ne mësojmë të jemi prind bashkë me fëmijën, pra mësojmë të dy së bashku. Në momentin që ke një presion kaq të madh, pra ne nuk kemi bërë një kurs ose nuk kemi shkolluar se si të përjetojmë prindërimin, dhe kjo gjëja vjen me shumë presion dhe përgjegjshmëri. Duke qenë në një marrëdhënie që kanë ekzistuar disa probleme të caktuara, ardha e një fëmije mendoj që e zbe shumë durimin për të përmirësuar marrëdhënien e partnerëve. Jo, dhe është një përgjegjshmëri që ti duhet i përkushtohesh shumë më shumë një gjëje, një po, lumturie të jarëzakonshme që të eklipson çdo gjë. Domethënë pyetja në zgaboj midis dy partnerëve, a jeti më i predispozuar? Domethënë një fëmijë e rregullon predispozuar që ti ta falësh partnerin sepse përndryshe do krijoj një çarmë më madhe. A je predispozuar që ta qepësh marrëdhënien dhe jo ta grisësh atë sepse është një fëmijë në mes? Është shumë komplekse si pyetja, është jarëzakonisht komplekse. Ima duhet fëmija është një dhurat nga zote, nga natyra është dhurat, është një gjë shumë e bukur. Dhe ka gjithë potencialin për ta përmjërsuar marrëdhënien, sigurisht. Por në një realitet ideal, në një realitet ku njerëzit kanë dëshirën të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe t'i bëjnë gjërat më mirë. Sepse dihet që të vi, sikur se tjetet, ardhja në jetë e një fëmije vjen me shumë përgjegjësi. Imagjino kur fëmija është i shëndetshëm, kur janë kushtet ekonomike, kur janë gjërat e sistemuara, po në kushtet e tjera, kur do duhet shumë bashkëpunim që ky fëmijë të rritet i shëndetshëm dhe me prindër të cilët arrin të komunikojnë me njëri tjetrin pa ofenduar njëri tjetrin, që arrin ta kuptojnë njëri tjetrin dhe të kuptojnë dhe vështirësitë që mund t'i duke kaluar tjetri. Nuk është folur më herët, ka marr vitet e fundit ka marr më tepër lehtë themi kuptim nga publiku, po një pjesë jo e vogël e nënave kalojnë edhe depresion pas lindjes. Po, ky është një mundësi tjetër, Jorida. Dhe pyetja është shumë e thotë, unë jam në sherr me burrin, ngela shtatzan. Pikërisht këtë dua të them. Pra shikon, në një situatë të tillë, kur ti je në sherr me atë njeriu, dhe ndërkohë je edhe në vështirësi me veten, me pranimin e vetes në këtë realitet të ri, me ndryshimet fiziologjike të tuat, fizike të tuat, edhe hormonale po ashtu. Tjetrin, nëse nuk është në kushtet për të kuptuar në çfarë gjëje je, ai fëmia do të jetë një pengesë më tepër se sa një mundësi për të rindërtuar, për të ringritur marrëdhënien. Thënë kjo, një pengesë fëmia, një ka shans. Në mendjen e nënës? Po, në mendjen e nënës edhe të babait po ashtu. Thënë këto, ka shans që fëmia të çel diçka tek çifti. Atë qëllimin e përbashkët, diçka që mund të jetë një diçka po mund të jetë shumë e përkohshme. Ere, e përkohshme, por mund të ndërtohet mbi të. Nuk dua ta trëmb zonjën e cila ka shkruar dhe sa do të tjera që janë duke dëgjuar, të cilat mund mos ta kenë dhe fëmin e parë, po të dy të tretë fëmijët ndonjëherë ndodhen dhe pa vinë edhe pa i planifikuar. Zonja në fjalë ka të parin. E ka të parin. Probabiliteti është mund të bëjnë gjërat më mirë, po do duhet shumë punë. Do duhet pak më tepër punë se sa çdo duhet në një çift i cili ishte në harmoni. Duhet të ndajmë pak dhe këtë pjesën për mendimin tim që në një sherr me burrin, sherrë me burrin mund të bëhen gati me partnerin të dashur. Partneri, po pra sherr me partnerin, sherr njeriu arrin në një ditë që bën dhe me rrobat e veta. Sherr është një fjalë shumë domethënë e gjërë, nëse ka mos marrëveshje të vazhdueshme, të cilat kanë zgjatur, janë përpjekur pafund që ti rregullojnë. Bie që ka mos përputhje karakteri. Dhe vjen një fëmijë asnjëherë nuk do t'i rregulloj gjërat, nëse këto probleme kanë qenë aty gjithmonë dhe me të gjitha përpjekjet ato nuk janë kaluar, nuk janë konsumuar dhe nuk janë diskutuar, sepse problemet
mund të kalojnë pas, pas diskutimit mes partnerve. Rëgjina, unë mendoj, më falë që të ndërpres, jo, po, masole do më thënë kështu, unë mendoj që niveli i durimit njerëzve, të prinderve, në kohë tona, sikur ka rëni qik, do më thënë, sikur, më duket, sikur janë bërë më, më egoist, sikur janë më të orientuar drejt vetes, dhe nuk ka në plan të... sakrifikojnë ndonjë gjë, domethënë qoftë edhe një mosmarrveshje, të cilën tani ne kemi kërkuar vetë, ne donim barazi. Me një tokë shumë të afërt që është ajo e prindërve tan. Ne donim barazi gjinore. Ne ishte shumë e vështirë të divorcoheshë sepse bën gjithë komuniteti barazi për të cilën të gjitha këto, sepse ne kemi kërkuar barazi, po kjo barazi vjen me një presion shumë të madh pune, vjen me një presion shumë të madh. Barazi nuk do të thotë që ti të marrësh tani dhe të thuash unë nuk kam më durim me ty, fëmijën e kemi. Jo, po ti do të gjithë do të tregoj shumë shumë do të kishte të njëjtat deri si mashkulli tani vet edukojë edhe fëmijën në lloj vet që të kemi kushte të barabarta me burrat, që do të thotë ne duhet të jemi edhe në punë, edhe super gra, edhe super nëna, edhe super profesioniste dhe super kuzhinierë. Mirë pra mirë, unë po them, po flasim përgjithësi, është presioni që ti duhet, do të thënë, duhet të shkosh në punë, duhet të kur të kthehesh, sigurisht duhet të jesh një nën shumë e mirë, gjithashtu duhet të kesh performancë të babai pikërisht, secili ka detyrat e veta. Po, por nëna me ardhjën e fëmijës ka shumë shumë impenjime. Po se jep jep gjë, babai nuk jep dot gjë, domethënë këto gjëra janë të ndara, janë. Prandaj ndoshta dhe edhe durimi, domethënë nuk tolerohet, jemi bërë me nëna ka një tjetër me tolerancë më të ulët. Jemi bërë me tolerancë më të ulët sepse kemi kërkuar këtë barazi. Po nga ana tjetër pse duhet të tolerojnë vetëm gratë? Pse nuk tolerojnë burrat? Unë jam shumë burra që tolerojnë. Tolerojnë. Absolutisht. Si fillim kur unë mendoj që duhet flasim pak edhe shtatzëni e pa planifikuar. Që këtu fëmia është bekim, absolutisht. Por kur nuk i keni kushtet, kur nuk i keni mundësitë, fëmia nuk është vetëm gëzim, është edhe përgjegjësia ajo që thatë. Janë disa kushte minimale që fëmia nuk duhet të rritet me trauma, nuk është as pak e bukur që një fëmijë të rritet në një ambient toksik. Pra shërohuni, shërohuni trauma tuaj, shërohuni marrëdhënien tuaj para se të sillni një fëmijë. Nëse kjo marrëdhënie ka probleme pa ardhur një fëmijë me përgjegjësinë e shtruar, me trysninë që dështohet, absolutisht kjo marrëdhënie për mendimin tim është e vështirë që trugullohet. Absolutisht. Kështu që edhe unë mendoj kategorike. Një krisje në marrëdhënie, një konflikt don ka reflektimi dhe një fëmijë këtë gjë nuk e jep dot, nuk e rregullon dot, është ka dhe raste të dështëruara që mendojnë që do të bëjë një fëmijë për ta mbajtur marrëdhënien. Nëse një çift rrin i lidhur është për fëmin dhe është biles shkakton më shumë stres, kriza ndoshta në kohë dhe thellohet, ikën edhe dashuria, ftohet gjëja. O goca, marrëdhëniet nuk janë, është marrëdhënie, pastaj ne janë punë, është marrëdhënie forcuar.